kur ka mbetur afro një muaj nga zgjedhjet lokale të 8 majit, ndërkombëtarët japin sërish këshilla, dhe e fundit ka lidhje me mos ndryshimin e kodit zgjedhor që bie ndesh me kërkesën e opozitës. Ambasadori OSBE-s Eugen Wolfart argumentoi sugjerimin e tij me mungesën e kohës për ndryshimin e kodit zgjedhor. Deklarata e tij u bë gjatë një vizite në Gjirokastër, e po në Gjirokastër ishte edhe ambasadorja gjermane, e cila u përqendrua në kërkesën bazë të ndërkombëtarëve, kur tha se populli shqiptar meriton zgjedhje të ndershme dhe se duhet të ndiqen standardet e vendosura prej tyre. I'm looking forward to peaceful campaigning, to presenting. Zgjedhje duhet të bëhen me këtë kod zgjedhor që është në fuqi dhe ato do të organizohen duke hyrë me këtë lloj kushtesh. S'do të ishte e drejtë të bëhet kod i ri në kaq pak kohë dhe kandidatët s'mund të futen në zgjedhje me ndryshimin që kryen në momentet e fundit. Të gjithë propozimet janë hedhur në tavolinë në Tiranë dhe të gjitha do të diskutohen me dispalve po në Tiranë. Megjithatë, të gjithë kandidatët duhet të hyjnë në garë me dëshirën e mirë në mënyrë që të kryejnë zgjedhje sa më të mira. Jam shumë impresionuar nga kjo vizitë e parë në Antigone. Nëse në këtë park antik do të ketë pak më shumë investime dhe do të tregohet vëmendje në mirë menaxhimin e tij, jam e mendimit që Antigonea ka për të qenë një atraksion i shkëlqyer turistik. Besoj se turistët do të vinë këtu dhe do ta pëlqejnë vërtet këtë vend. Rënojat në Antigone dëshmojnë se demokracia ka qenë një traditë e hershme për shqiptarët, ndonse ajo u ndërpret për një kohë të gjatë. Tashmë keni mundësi për ta vazhduar këtë traditë dhe rasti më i afërt është zhvillimi i zgjedhjeve që po afrojnë. Kam besim se këtë herë zgjedhjet do të zhvillohen me ndershmëri, sikundër e meriton populli shqiptar, dhe do të ndiqen të gjitha standardet e vendosura nga ndërkombëtarët. Deklaratat e dhëna nga diplomatët e huaj në vend, pa kohë për zgjedhjeve vendore, kanë sjellë shpeshherë dhe reagime nga opozita e bashkuar, duke i quajtur ndërhyrjet e tyre të papërgjeshme dhe të pabazuara.